Allah e zërë të ndershëm. Ibrahimi a.s. ka lut një dua të Allah subhanahu wa ta'ala. A e dini çfarë dua? Allah thot në Kur'an thot, waj'al li lisana sidqin fil akhirin. O Zot, më bënëm mua që të përmenda të brezët që dëvin pas meje. Ibrahimi a.s. A e dini pse? Qatadja, radiallahu, dhe Mujahid i thojnë, lisana sidq, të përmendje, do thot, ashtë me përmend për mirë ata. Do thot, më bën o Zot, që pas dekes time, që të jem urnak, dhe njerëzit të marën këtë hapa pas meje, që të të adhurojnë ti, ja Rab. Të bosh urnak, në vepra të mira që njerëzit të vinë pas teje. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala, ja ka pranu këtë dua Ibrahimit alayhi salatu wasalam, çdo kund ku përmendet Muhamedi sallallahu alayhi wasalam përmend Ibrahimin alayhi salatu wasalam. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma barik ala Muhammad, përmendet edhe Ibrahimi alayhi salatu wasalam. Dhe për këtë të tër umetit, të gjithë popujt që kanë ardhur, është kon i dashur Ibrahimi alayhi salatu wasalam.